Shikues të Alert, mirëmbrëma. Përshëndetje nga televizioni Ora News. Jemi sot si çdo të premte në orën 21 në emisionin Alert i dedikuar gjithmonë çështjeve që lidhen me sigurinë ushqimore, me mbrojtjen e konsumatorit në tërësi, por edhe problematika të ndryshme që direkt apo indirekt lidhen me mbrojtjen e konsumatorit. Do të flasim sot për bujqësinë dhe sigurinë ushqimore, por e parë disi në një kënd tjetër në fakt, jo për problematikat e përditshme, por për disa zgjidhje inovative të cilat kanë filluar të aplikohen në Shqipëri. Po para detajeve dhe për temën dhe prezantimit të ftuarve, kam një njoftim i sot në fakt e Autoritetit Kombëtar i Ushqimit, por qoftë unë personalisht, qoftë si emision Alert, qoftë si organizatë, si Qendra Alert, kemi denoncuar disa herë ose ngritur shqetësimin për tregun agro-ushqimor të Tiranës. Pari në raport me çmimet është diskutuar shumë herë se sa lirë prodhon fermeri dhe sa shtret vjen produkti tek ne, fermeri apo blegtori, pra në tërësi sektori i bujqësisë, dhe kryesisht për shkak të tregjeve monopol, por edhe për kushtet higjieno-sanitare në cilat tregtohet në atë treg. Pra, ne kemi analizuar shpesh herë edhe produkte, për shembull e djathtë që është blerë në dyqane të ndryshme, origjina e tij ishte origjina, po themi e blerë në tregun agro-ushqimor, në ato pikat e tregtimit me shumicë, po sigurisht origjina nuk gjende. Edhe në këtë kuadër, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit sot ka publikuar një njoftim, sipas tij pra ka kryer kontrolle në tregun agro-ushqimor të Tiranës në subjektet të cilat tregtonin produkte me origjinë shtazore, pas një denoncimi të ardhur për tregtim produkteve ushqimore të pasigurta. Gjatë kontrolleve të kryera në 5 subjekte, thot njoftimi i AKU, u konstatuan 179.5 kg produkte të pasigurta, djathtë kaçkavall dhe fruta të thata, si dhe 2214 presje 2 kg produkte me mungesë etikete, sallam dhe fruta të thata. Për shkeljet e konstatuara nga trupat inspektuese, u vendosen gjithsej 7 masa administrative gjob për tregtim të pasigurt, mungesë gjurmëshmërie dhe mungesë etiketimi me vlerën 1.600.000 lekë, pra 16 milion lekë të vjetra gjoba. AKU do të vijojë kontrollet e të tjera, thot njoftimi i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Meqense u përmend, pra është në njoftim pjesa e frutave të thata, në fakt, dhe jemi edhe në kohët kur flitet shumë shpesh për aflatoksin, kryesisht në ushqimin për kafsh, apo edhe në qumshtin e disa fermave, po çështjen e frutave thata e kemi ngritur disa herë, sepse janë një produkt që në fakt nuk kontrollohen, nuk analizohen nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, qoftë të hapura, siç thiten edhe me kilogram në tregje ndryshme apo konkretisht në tregun agro-ushqimor, qoftë ato të paketuara, besoj se duhet të jenë objekt marrje mostrash dhe analizimi për çështjen e aflatoksinës. Sepse patjetër që mund të rrezikojnë konsumatorët dhe janë një produkt që nuk analizohen, nuk kemi parë ndonjë raport analizë nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit pikërisht për frutat e thata. Kthehemi tek tema e ditës, pra tek tema e emisionit sotëm. Flasim shpesh herë për pesticide, për produkte me pesticide, qoftë fruta apo perime, qoftë prodhim vendas, apo sidomos kur ka alerte në rast pra produkte shqiptare që eksportohen dhe rezultojnë me përmbajtje të lartë pesticidesh dhe her pas here me ndaluar në vendet e Bashkimit Evropian. Patjetër, në fakt, rastet në eksport të alerteve janë pak krahasuar me sasinë e prodhimit që eksporton Shqipëria, pra për të mos pasur gjithmonë alerta është mëdha, alarma është mëdha, por gjithsesi jemi të ndjeshëm kur një produkt shqiptar rezulton me ngarkesa pesticidesh në BE, her pas here harrojmë se çfarë ndodh në territorin e Shqipërisë, pra se nëse janë të kontaminuara pra me PMB mbi normat apo të palejuara, sigurisht ne nuk marrim informacion se çfarë ndodh në Shqipëri. Do të flasim sot për bujqësinë, se si duhet apo çfarë po ndodh konkretisht me bujqësinë dhe konkretisht do të flasim për kontrollin biologjik në sera, pra një mënyrë inovative e nisur prej disa vitesh, e filluar prej disa vitesh në Shqipëri për të eliminuar përdorimin e PMB-ve, produkte të mbrojtjes bimëve, ose në zhargonin e përditshëm të pesticideve, ose konkretisht në këtë rast të insekticideve që është po ashtu pjesë e pesticideve. Do të kam 4 ftuar sot në Alert. Është profesor doktor Shpen Shahini, është pedagog në Departamentin e Mbrojtjes Bimëve në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Kënaqësi që u kam në Alert. Faleminderit për ftesë. Zoti Klodian Rama është këshilltar për bujqësinë në Giz Albania. Mirë se vini. Faleminderit. Është Blej Skoni, ekspert i kontrollit biologjik. Kënaqësi që u kam në studio. Faleminderit. Dhe Albano Troka, fermer prodhues dhe eksportues, më tha që ju eksportoni
në shumë vendet të BE-s, madje edhe për Lidl në Luleshtrydhe. Po, faleminderit. Kënaqësi që kam studio dhe Kënaqësi që ai. kam një fermer të suksesshëm. Faleminderit. Jo vetëm nga ata që ankohen, por vetëm nga ata që punojnë ose tentojnë të përdorin mënyra inovative për të ndryshuar pra mënyrën e stilin e prodhimit dhe sigurisht për të pasur produkt të sigurt. Luleshtrydhe, Luleshtrydhe. Profesor, po e nis me ju dhe sigurisht kjo është bisede lirë mes 4 jush që jeni të kësaj fushë dhe unë që nuk jam. Por përpiqem të mësoj gjithmonë nga ju, nga ekspertë si ju dhe të tjerë, kur ka nisur kontrolli biologjik në Shqipëri? Dhe çfarë është konkretisht kontrolli biologjik? Së pari, duke thënë edhe një faleminderit për këtë ftesë, për të trajtuar një problem jashtëzakonisht me interes, qoftë për produsin ashtu dhe për konsumatorin. Unë do thosha që kontrolli biologjik në vendin tonë, me plot gojë do them që është një revolucion teknologjik. Është një revolucion teknologjik i cili patjetër që nuk mundet që të bëhet vetëm nga një institucion, por është një revolucion i cili ka nisur në sajt disa viteve punë, fillimisht punë kërkimore shkencore, por ajo që ka qenë shumë e rëndësishme është në një moment saktuar bashkëpunimi që kishte Gizi me Ministrinë e Bujqësisë dhe me Universitetin Bujqësor të Tiranës, që Universiteti Bujqësor ishte si thuash drejtues metodik i kësaj alternative, u bë mundur që hap pas hapi kontrolli biologjik të fillojë në kushtet e vendit tonë, fillimisht në sipërfaqe të vogla, fillimisht duke bërë dhe disa kërkime shkencore të cilat më vonë absolutisht patën një rëndësi të jashtëzakonshme, dhe tashmë mund të them që kjo alternativë kaq e suksesshme, absolutisht që po gjen një përkraje të gjerë në kushtet e prodhimit dhe mund të them që në shumë sera ku kultivohen perime, domate apo kastraveca, është një alternativë e cila praktikisht dhe konkretisht është e aplikueshme në ato. Është thjesht tash një revolucion teknologjik përballë një situate jashtëzakonisht të vështirë. Duhet të dimë që ne jemi përballë disa ndryshime klimatike të jashtëzakonshme. Do t'ju pyesja pse është situata kaq e vështirë? Është e vështirë sepse patjetër atë që ju thash, që jemi përballë ndryshime klimatike. Ndryshimet klimatike absolutisht nxisin edhe problematika të tjera. Duhet të them që ne kemi në sajt të ndryshime klimatike agresiviteti nga patogjenët bimor është gjithnjë e më shumë. Agresiviteti nga insektet dëmtuese gjithnjë e më shumë. Nga njëra anë ne duhet të mbrojmë prodhimin, por nga ana tjetër përballë këtij dëmi, absolutisht që jemi të detyrueshëm të kryejmë trajtime kimike për të mbrojtur prodhimin. Vjen një moment që këto trajtime kimike me produktet e mjedisbimeve të që thatë ju, vjen një moment i cili vjen një normë e cila del çështja e mbetjes. Kështu që në këtë kontekst, absolutisht ofrimi dhe implementimi i kësaj alternative është si thuash zgjidhja e duhur. Bën të mundur si të thuash mbajtjen e popullatës së problematikave fitosanitare në nivelin ekonomik të dëmit dhe duke bërë të mundur që niveli i mbetjeve të pesticideve të jetë nën MRL, që është një kufi i cili garanton sigurinë ushqimore qoftë për konsumatorin vendas, ashtu dhe për eksport. Zoti Rama, çfarë do thotë konkretisht kontroll biologjik? Pra, ata që na ndjekin, edhe ata si konsumator, por edhe fermerë të tjerë që nuk e aplikojnë ndoshta, që vazhdojnë përdorin atë mënyrën klasike të mbrojtjes bimëve, ç'do thotë kontroll biologjik? Domethënë, faleminderit edhe një herë edhe nga ana ime. Jo, është kënaqësi, asgjë. Për ftesën, edhe për temën që juve keni zgjedhur, sepse kontrolli biologjik me të vërtetë, siç e thotë profesori, është një risi dhe një inovacion edhe ka nisur si bashkëpunim në fillim fare jo vetëm me sektorin publik, por edhe me sektorin privat. Dy nga këto i kemi sot këtu, por janë edhe të tjerë që neve me të cilët kemi punuar, që kemi testuar, kemi pilotuar për të parë se nëse funksionon apo jo kontrolli biologjik. Për t'ju përgjigjur pyetjes çfarë është. Kontrolli biologjik, profesori do e thotë edhe më se është i fushës, do e thotë edhe më vonë, po fokusi këtu është pra insektet e dobishme që nuk kanë nevojë të përdorësh fare pesticide, edhe natyra bën punën e saj. Këto insekte janë predator, pra hanë të mirët, hanë të këqijt, edhe kemi parazitues, edhe këto, pra, si thuash,
eliminojnë populatat, pra gjithmonë gjithë procesi kontrolli biologjik është për të mbajtur në kontroll populatat që mos ketë nevojë për të ndërhyrë me pesticide. Sigurisht kontrolli biologjik edhe në praktikat e BE-s është standarde, pra nëse neve flasim për BE-n, kjo do jetë praktike e detyrueshme për gjithë fermerët nëse duan të kualifikohen për përfitime edhe për të qenë në treg. Pra bles, me sa po kuptoj unë, për luftuar disa insekte, në serë du të fusësh disa të tjera, kështu i bie? Po, praktikisht kjo është. Ideja është që neve insektet e dëmshme që ka një kulturë, nuk i luftojmë me një helm, që ato i ngordh në mënyrë sistematike ose në mënyrë kontakti. Ato që quhen insekticide. Insekticide, arniknicide, pesticide, le të themi, por i sulmojmë me grabitqarët e tyre natyral. Pra, është sikur janë dy ndarë në dy llojesh, grabitqar edhe parazitues. Neve për insektet të ndryshëm dëmtues, ne përdorim insektet të ndryshme të beneficiar. Pra, ose një grabitqar që konsumojnë, ose parazitues që parazitojnë vezën. Pra, në vezën e insektit të dëmshëm nuk çel një insekt i dëmshëm tjetër, po çel një insekt i dobishëm. Kjo është mënyra se si ndodh kontrolli biologjik me fjalë shumë të thjeshta. Pra, janë insekte të mira. Po të mbashtruara, po themi të prodhuara. Ato janë të prodhuara në kushte laboratorike që pikërisht enkas për këtë çështje. Jo, këto janë insekte që janë në ekosistemin botror. Por për të bërë më masive, ato prodhohen në laborator në kushte artificiale. Nuk është që indikon asgjë, por thjesht për kërkesën botrore. Neve ato i prezantojmë në serë, në kohë që bima është akoma e re, dhe ato në qoftë se gjen kushtet e tyre ideale, pra ose pre, ose ushqen me polenin e lulës, ato shumojnë. Edhe e mbizatrojnë, domethënë popullata e insekteve të mira, mbizatrojnë në popullatën e insekteve të këqija. Ato mund shumojnë edhe në serë vet? Po, shumojnë në serë vet, sepse gjen kushtet e tyre ideale. Pra nëse fut, po themi 200 miza, se nuk e di tani si është standardi, po, si numër, po, ato mund shtohen vet, shkojnë 1000, 2000? Po, shtohen vet. Qartë. Që kam biznes me leverdik. Po, është për ta kuptuar e qik më gjërë. Shiko, unë i bëj pyetjet, se përsa ku po e bëj, kam informacion, po unë i bëj pyetjet përveç pjesës së fermerëve, apo njerëzve që jetojnë në zona rurale, në fshat, në ndjekin dhe njerëz nga qyteti, dhe ta kuptojnë se çfarë ndodh konkretisht. Është si puna e historisë ku bëhet buka në furr apo në ar. Unë mendoj që në ar bëhet buka. Kështu që mund ta shpjegoni patjetër. Për ta kuptuar më gjerë problemin, kontrolli biologjik s'është gjë tjetër, më thjesht përdorimi i disa organizmeve të gjalla kundër organizmeve të gjalla, të cilat patjetër që këto mund të jenë në nivel makroorganizmash, por ajo që është e rëndësishme janë edhe në nivel mikroorganizmash. Pra, në kontrollin biologjik krahas atyre që tha kolegu predatorët apo parazitoidit, absolutisht një rëndësi dhe po aplikohet dhe në kushtet e vendit tonë, ne për kontrollin biologjik në nivel mikrobial. Pra, kemi filluar të përdorim edhe, si thush, bakteret entomopatogjene, viruset entomopatogjene, kërpudhat entomopatogjene dhe si thuash, duke patur atë që thash, këtë bashkëpunim me GIZ-in dhe këtë drejtim metodik nga Universiteti Bujqësor i Tiranës, është bërë mundur që kontrolli biologjik të shikohet në kompleks, se në fundit kontrolli biologjik është një menaxhim populate, por duke parë të integruar me të gjitha këto element. Dhe ajo çfarë shumë e rëndësishme në kushtet e vendit tonë, ne kontrollin biologjik po shikojmë si pjesë të asaj që quhet menaxhimi integruar i dëmtuesve. IPM-i. Kontrolli biologjik duke qenë si pjesë përbërëse e menaxhimit të integruar, jemi fokusuar dhe jemi pjesë përbërëse dhe e zgjidhjes së problemit për një përdorim të qëndrueshëm të pesticideve. Ne në negociatët që kemi përballë në kuadrin e negociatave me Bashkimin Evropian, absolutisht një nga kërkesat është përdorimi i qëndrueshëm i pesticideve, ku elementi bazal i parë është pikërisht implementimi i IPM-it. Dhe tashmë pra i menaxhimit të integruar të dëmtuesve, ku tashmë IPM-i po kthehet në një detyrim jo vetëm për ne që synojmë të shkojmë atje, por është një detyrim dhe për vendet e zhvilluara si Gjermania, Franca apo etj. Do shkoj pak tek Albano. Albano Spari, kur je kontaktuar, pra kur je thirrur për ta diskutuar një çështje të tillë, pra ndryshimin e mënyrës punës. E para sa vite keni që merreni me sera luleshtrydheve? Ne kemi 3 vite që merrem me prodhimin e luleshtrydheve dhe 3 vite kemi implementuar mbrojtjen biologjike. Pra ju e keni nisur me këtë lloj? Që nga momentin e parë që ne kemi ideuar për të krijuar një biznes të tillë, ne kemi qenë me ide të qarta për të pasur një inovacion për pjesën e mbrojtjes së bimës,
që është mbrojtja biologjike. Tani, ju në çfarë zone jeni të firë? Ne jemi në njësinë administrative Frakull, zona Kafare. Se doja të pyesja që në Kafare ka edhe të tjerë që rrisin luleshtrydhe, edhe në zonën e firit të Lushnjës ka. Po, është zona që ka pothuajse gjithë sipërfaqen e luleshtrydhes që është mbjellë në Shqipëri. Tani, ndryshimi mes prodhimit tënd në sasi gjithmonë flas, dhe një fermer tjetër që nuk përdor pra këtë kontroll biologjik. Si është prodhimi? Po themi për të njëjtin varietet luleshtrydhe, se nga varieteti në varietet mund ndryshojë, po pra ti prodhon më pak për shkak që nuk përdor pesticide apo prodhon një soj, thjesht ke ndryshuar mënyrën e. Pjesa e mbrojtjes e insekteve nuk ka as pak ndikim në sasinë e prodhimit të bimës. Përveç faktit sepse fruti është më i sigurt për të konsumuar. Jo, e bëj këtë pyetje se dikush mund të thotë për shpëndevërdis mua kur unë i hedh pesticide dhe prodhon më shumë. Prandaj po i bëj këtë pyetje. Jo, nuk të hedhësh pesticide, thjesht ti duhet ta mbrosh nga parazitët, nga insektet e këqija, por nuk është se do të shtosh prodhimin. Pra kjo nuk ndikon në sasi. Në sasin totale, në përgjithësi, jo, për ndikon në shëndetin e bimës, sepse bima sigurisht duke mos, është si puna njeriut, nëse pra merr shumë ilaçe, sigurisht organizmi është çik më i dobët se sa kur është i shëndetshëm natyra, dhe sigurisht edhe fruti është më i mirë, është edhe rendimenti në shumë raste mund të jetë se bim mund të japi më shumë, po jo në kuptimin që pra duke përdorur këtë, kjo është targeti kryesor. Ndikon pozitivisht në shumë elemente, edhe në pjesën e rendimentit. Mund të shoj diçka? Po patjetër. Është ideja që si sa dhe kolegu, është sigurt krahasosh një person të smur që merr ilaçe me një person të shëndetshëm. Prapse një rendimenti ka një rendimenti është njësoj, por personi i shëndetshëm le të themi shëndrin dhe bimët që janë me kontroll biologjik, ato kanë kaluar më pak stres nga spërkatjet, nga pesticidet, sepse vetë spërkatja e lodh bimën. Edhe cilësia e frutit nuk është dhe aq ideale. Me kontrollin biologjik ne rrisim në cilësinë e frutave. Nga ana parësore, por edhe nga ana e shëndetësisë, domethënë, sepse janë fruta më të sigurt dhe sidomos fermerit, nëse nuk i rrit rendimentin, i hap dyert për tregje me vlerë më të lartë. Pra ai fermer nuk do të shesi në një treg që paguan më pak sepse është e dinë që është me pesticide, por do të shesi në një treg që ka vlerë më të lartë. Po kostot si janë tani, meqense se përmendet çështje çmimesh. Nëse do përdornit jo këto insekte, por pesticid normal sipas llojit që duhet. Për sa i përket mbrojtjes mund të jenë edhe më pak, jo edhe mund të jenë, po janë më pak me mbrojtjen biologjike. Kostoja. Pra mbrojtja biologjike kushton më pak për ty si fermer. Kushton më pak në rast se nuk ka infeksione të rënda në sipërfaqe. Po të hyri krabardha me thënë drejtë problemet? Jo, nëse i ke insektet të dobishme që në fillim, krabardha s'ka shans, do hyj vetëm pak sa për të ushqyer insektet, po që ta mizatrojë insektin është shumë e vështirë, nëse është implementuar IPM-i. E zura shembull, si fermer. Këtë rast konkret për shembull. Ajo është e frikshme nga herë. Është shumë e frikshme. Po për pyetjen që bëhet, do të them këtë gjë tjetër. Kontrolli biologjik ka një gjë që i trem shumë fermerët, sepse le të them pagesën e produktit do paguajnë një herësh. Pra ka një X shifër që është e madhe. Kurse kur blen pesticidet i paguan më pak sepse merr doza të vogla, pak ditë me javë. Nga ana psikologjike ti duket sikur përkurson. Po nëse bën një analizë financiare, një shpenzimet edhe fitimet, aty ka dalë. Mos themi që ka shpenzuar edhe më shumë. Dhe me kontroll biologjik nuk ka nevojë as për zbatuar afat karencë në fakt. Jo, s'ka të bëj. Mund ta heqësh produktin dhe kur ke një kërkesë, edhe nëse ka dita mas 3 ditësh, ke kërkesë një shumë. Punoni me kontrata, por që luleshtrydha ka një ndryshon pak nga frutat e tjera, sepse ka produkte kimikate që mund të kenë karencë 7 ditë, kurse luleshtrydha ti imponon që ti ta vjelësh një herë në 4 ditë, që deri diku edhe fermeri është vetë e imponon që duhet ta vjeli pa plotësuar karencën. Sepse prodhon ajo prodhon edhe në rast se ti e lë më shumë, ajo fillon të i pjekën dhe fruti prishet, që në sektorin sakt në luleshtrydhe është shumë e domosdoshme pjesa e mbrojtjes biologjike. Nëse mund të dish ka këtu përveç pra një nga ato arsyet edhe neve në fillim fare, pra kur jemi që vendosim që të punojmë, pra të provojmë nëse funksionon apo jo kontrolli biologjik, pra sigurisht me gjithë partnerët publik dhe privat, ishte dhe problemi, e përmendi që pari presori me punën e ndryshimeve klimatike, po është problemi rezistencës. Pra nëse neve spërkasim krabarda, se ishte shembull kryesor krabarda dhe tuta absoluta, pra
s'përkat sa të duash, nuk ka asnjë lloj rezultati, vetëm thjesht do përdorësh shumë më tepër pesticide. Më duket se vetëm klorpirifos i bënte dërman asaj. Neve kemi... Profesor? Jo, mendoj që edhe me klorpirifosin, çështja e bemisja të tabacit, absolutisht që krijoi rezistencë. Kështu që atë që tha dhe Klodi, është shumë e rëndësishëm që kur flasim për kontroll biologjik, zgjidhja shumë e gjerë. Nuk po them që është vetëm me prodhimit, s'pari patjetër që duke bërë të mundur kontrollin e dëmtuesit apo të patogjenit, sepse ne mund të kontrollojmë dhe patogjenët aty, nuk kemi prekje. Dhe duke mos patur prekje, nuk kemi humbje nga ana sasiore. Por ajo që ka shumë e rëndësishme është ana cilësore. Ne si prodhim apo prodhuesi jon, ju e dini mirë dhe keni parë qoftë edhe për rastet kur veti keni ngritur këto alerte, çështja e mbetjeve. Çështja e mbetjeve është një nga problemet kryesore sot qoftë në vendin tonë, qoftë në Europë, kështu që nëpërmjet kontrollit biologjik bëhet e mundur që ne të mos kemi probleme me mbetjet e pesticideve, sepse nuk i përdorim. Dhe ajo që ka shumë e rëndësishme që tashmë problematika kryesore në mbrojtjen e bimëve është fenomeni i rezistencës. Ashtu siç kemi probleme edhe në mjekësinë humane, ku shumë antibiotik tashmë po dalin jashtë loje në saj të kësaj problematike, kështu që edhe në mjekësinë bimore kemi, jo vetëm që po kemi shtame të cilat janë shumë agresiv, kuptimin e aktivitetit biologjik, por ajo çfarë është shumë problem është rezistenca atyre. Dhe nëse ndodh që një insekt apo një patogjen kthehet rezistent, mos harroni që prodhimi i një produkti modezbimit do të disa vite dhe do të disa miliona dollar. Kështu që është një dëm i jashtëzakonshëm. Kështu që nëpërmjet implementimit të kontrollit biologjik, por jo vetëm do thoja, sepse është e mirë që kontrolli biologjik të harmonizohet dhe me alternativa tjera, dhe është vërtetuar dhe teknikisht që nëse kontrolli biologjik e bëjmë të mundur ta kombinojmë dhe me metoda dhe teknika tjera, absolutisht që efektiviteti është shumë i mirë. Kështu që prandaj në kushtet e vendit tonë është momenti që kontrollin biologjik ta shikojmë si pjesë të IPM-it. Do të jemi jashtëzakonisht dhe duke e parë si pjesë të IPM-it, për të menaxhimit të integruar të dëmtuesve, do të bëjmë të mundur që të kemi një prodhim të integruar, që do të thotë gjithmonë niveli i mbetjeve është i ulët. Profesor, një pyetje, në fakt vlen për gjithë. E para në çfarë kulturash po përdoret kjo metodë dhe e dyta, aty ku përdoren pra insekte, kjo kontrolli biologjik, po themi, për të luftuar insekte tjera, që zëvendëson insekticidet. Në këto sera, a përdoren pesticidet të tjera që janë ushqyes, pra nuk janë thjesht insekticide, po të tjera? Është një pyetje shumë e drejtë, nëse më lën kolegët ta trajtoj. Absolutisht duhet të jemi të qartë që efektiviteti më i lartë i kontrollit biologjik është në ambientet e mbrojtura, pra në sera. Po, në sera, patjetër. Sepse është një parim biologjik e tjera. Ajo çka është dhe në sajt suporti që është bërë nga Gizi, dhe unë do të them sa herë më me mundësia sepse ka bërë të mundur konsolidimin fatikisht të kësaj alternative goxha efektive, ne nga kontrolli biologjik klasik që ka qenë përdorur dikur para viteve 90, kemi kaluar në kontrollin biologjik shtues, i cili nuk po futet në element teknik, që nëpërmjet kontrollit biologjik shtues, tashmë është krijuar mundësia që nëpërmjet shpërndarjes her pas here, gradualisht ne përshkojmë drejt e konservimit. Pra, e gjithë ky aktivitet disa vjeçar i suportuar dhe bashkë me gjithë kompanitë, qoftë kompanitë private, gradualisht po krijohet një band e mirë themi e këtyre organizmave të dobishëm që gradualisht janë në vendin tonë. Dhe ato, tashmë, ne kemi edhe disa, cilat janë, jo vetëm që janë shtuar, por janë shtuar edhe me shumicë. Në rastet veçanta, ka dhe raste që duhet të ndërhyjmë për me i kontrolluar ato. Dhe prandaj quhet sot dhe menaxhimi integruar menaxhimi i kontrollit biologjik. Por, do të shpjegojmë diçka. Ka raste që patogjenë të ndryshëm apo insektet janë shumë agresiv. Dhe mund të ndodhi që edhe kontrolli biologjik në një moment caktuar mund mos e kontrollojë. Në këtë rast është shumë e rëndësishëm që ne të ndërhyjmë edhe me trajtime korrektive. Prandaj është shumë e mirë që gradualisht
në listat tona të PMB-ve, në opinionin tim, është që të kemi edhe produktet të mbrojtjes bime korektiv, pra të ndërhyjmë me atë produkt, cilë mund ta ulin popullatën, por duke pasur një toksicitet jo shumë të lartë. Se mund shojtë diçka? Vetëm shkurtimisht se më du shkojnë reklama, po. Atëherë, ideja është që në serat ndryshme që ne kemi parë është që në vitin e parë kontrolli biologjik ka pasur disa vështirësi, pra kemi bërë trajtime korrektuese, pasi për shkak kusheve klimaterike, dëmtuesit janë shëmuar më shumë se insektet e dobishme. Por çka kemi vënë re? Në vitin e parë ka shkuar me pak vështirësi. Vitin e dytë, kjo faunë e re që është përshtatur ka qenë akoma aty. Pra, ne kemi pasur akoma më të lehtë për ta implementuar kontrollin biologjik. Sekreti i kësaj është që infermerët nuk duhet të shqetësohen ose të demoralizohen, pasi vitet që do vinë janë akoma më të lehta, sepse insekti është akoma atje. Dhe me qenë se po flasim për bimet, Sedaton Plus është një suplement bimor i krijuar për të ndihmuar në qetësimin e sistemit nervor, reduktimin e stresit dhe përmirësimin e cilësisë gjumit. Ai përmban ekstrakte natyrale si valeriana, melisa, kamomili dhe pasiflora, të njohura për efektin e tyre relaksues. Sedaton Plus ndihmon në uljen e ankthit, nervozizmit dhe tensionit mendor, duke kontribuar në një ndjesi qetësie dhe ekuilibri emocional. Përdoret shpesh në periudha lodhje, stresit lart ose pagjumësie pa shkaktuar varësi. Pra, nëse ndjeni shqetësime të tilla, konsumoni një tablet Sedaton Plus. Do shkojmë një hapësirë shkurtër publicitare e kthehemi pas pak. Mos u largoni nga emisioni Alert. Jemi sërish në Alert në këtë pjesë të dytë dhe po diskutojmë për kontrollin biologjik në sera, për perimet kryesisht, një metodë e nisur prej pak vitesh në Shqipëri dhe që ndihmon në uljen ose thuajse edhe afrimin drejt zerës të përdorimit të pesticideve në fruta apo perime, po aktualisht në perime edhe luleshtrydhet nëse quhen frut ose perime. Teknikisht në mënyrë agronomike dhe tomate është frut. Po, dhe në fruti domates, kokra, patjetër. Klode, cilët janë partnerët tuaj dhe si nisi konkretisht zbatimin terren, kultura që filluan të parët? Në fillim fare kemi filluar, pra kemi krijuar 3 partneritete kryesore. Një kanë qenë sepse partnerët tanë një lokal, kompani private shqiptare, por me partnerët e tyre ndërkombëtar, sepse siç u tha edhe më përpara, për të prodhuar insekte pra duhen laboratore të sofistikuara me kushtet optimale, edhe këto i ofrojnë, i mundsojnë kompani të ndryshme, nuk janë shumë në botë. Neve po punojmë me 3 nga më të mëdhajat që janë aktualisht. Pra është një holandeze, një belge dhe një spanjolle, kurse partnerët tanë sigurisht, pra nëse mund të thuash. Mund të përmendën emra, pra kemi Agrokonin, është Lizar Seedling, është Croptek. Pra këto janë 3 partnerët tanë lokal, të cilët kanë partnerët të tyre ndërkombëtar. Edhe që furnizojmë. Sigurisht, pastaj kemi një rrjet madh me fermerët, të cilët në fillim fare kemi filluar në Spec, pra kanë qenë diku tek 30 fermerë, pra në total, pam që funksionon në Spec. Edhe tash Speci është zgjeruar në masë, edhe pra nuk përbën më asnjë problemi për ta implementuar në Spec, pra është provuar që funksionon dhe funksionon shumë mirë. Në domate ka funksionuar përsëri shumë mirë, edhe për atë sigurisht numri i fermerëve është rritur goxha. Kemi provuar pastaj me luleshtrydhen. Albano ka qenë një nga, si thuash, iniciatorët e parë ose pilotuesit e parë që ngriti dorën, sa duhet ta provoj edhe ka funksionuar. Tash po provojmë edhe në Kastravec. Pra kjo është kultura tjetër që neve po e pilotojmë tash. Kastraveci është në fazat e para, sepse mënyra pilotimit është për të kuptuar, si thuash, fazat, numrin e individëve që duhet, pra gjithë protokollin që është i nevojshëm për ta mbrojtur që neve mos kemi mundësi ose mos kemi nevojë që të përdorim, si thuash, pastaj pjesën e kimikateve. Dhe aktualisht janë mbi 200 e ca hektarë që aplikojnë kontrollin biologjik, edhe numri sigurisht sa vjen edhe rritet, edhe kjo falë mbështetjes sepse edhe ministria, domethënë që t'jemi, ministria ka mbështetur me skemat e subvencioneve dhe besoj që ka përsëri në vëmendjen e duhur sepse është me të vërtetë, siç u tha edhe më përpara, një domosdoshmëri. Vitet e kaluara ka qenë të skemat kombëtare? Ka qenë skemat e mbështetjes, po. 24, 25? Ka qenë tek pjesa e serave, masa 4. Pra ka qenë shtesë. Pra ato që përfitojnë, pra mund të përfitojnë shtesë edhe nëse përdorin kontrollin biologjik. Ke aplikuar? Po, për 2 vitesh kemi aplikuar dhe
Jeni përzjedhur? Jemi përzjedhur. Si është masa, sa është subvencioni, për shembull? Financimi është 50% e faturës që ne paguajmë për 1 hektar. Të gjithë kostave? Të implementimit të mbrojtjes biologjike. A vetëm pjesën e... është 50% e faturës. 50%? Është goxha... Unë nuk i di vlerat, por sa mund t'jetë vlera për 1 hektar, kosto vjetore, po themi? Është relativ mund të shkoj nga 300.000 lekë të reja për hektar dhe në 450, 400, po mesatarisht mund të jetë 350.000. Konsiderueshme. Kjo është në varësi kultura. Sepse domatja shkon më lirë. Domatja mund të shkojë maksimumi diku te 300.000 lekë të reja për hektar, speci mund të fillon nga 450-500, mund të shkojë edhe më lart varet nga për hektar. Për hektar, po. Të reja. Po, në qoftë se ministria t'jep gjysmën, është ndihmë shumë e mirë. Shumë e madhe dhe ndihmë shumë. Pra ka një shumë nga 300 deri në sipas kulturës. Po, nëse Albano foli për pjesën e vet të luleshtrydheve, po. Në qoftë se shteti t'jep gjysmën është shumë mirë. Po gjithë vlerat që themi ne janë nëse gjërat shkojnë shumë mirë. Për shembull, të jap rastin e një dëmtuesi që është morri ose krabardha. Kto ka një veti që në temperaturë më të lartë shumon më shpejt. Pra nëse le të themi që shkon diçka keq në kontroll biologjik ose thjesht dëmtuesi, shumon shumë shpejt, ne detyrohemi të hedhim më shumë insekte dobishme. Këto rrisin koston. Prandaj themi që fillon nga 350.000 lekë, 400.000 lekë, por më shkon edhe më lart në varësi të shumë kushteve. Po, që janë klimatike ose kushte që ne si kanë dorë fermeri. Më shuaj një kurreshje, si funksionon? Nëse unë dua të ndërtoj një serë me një nga këto kulturat ku aplikohet, do porosis të ty x sasi, ose të them që kam këtë sipërfaqe me këtë kulturë dhe tim llogarit sasin. Ti çfarë bën porosit jashtë? Keni gjendje? Si funksionon procedura? Siç vi nga aeroporti, se të gjitha vijnë me transport ajror, paktën neve kështu operojmë, edhe ideja do të jenë sa më të freskëta. Sepse ato ruhen temperaturë 2 deri në 8 gradë, edhe neve ç'a bëjmë? Neve sa na vi nga aeroporti ose nga dogana, neve një ditë, nëse vin shumë vonë, i mbajmë overnight mbi natën në kushte të kontrolluar në premisat tona, të nesër mëngjes i shpërndajmë. Pra sekreti i këtyre duhet shpërndar sa më shpejt. Sepse ato janë në kuti të vogla, në kuti plastike ose në kuti kartoni, edhe kanë nevojë që të hapen në natyrë. Si ato mbretëreshat e bledhëve të vogla. Jo, pak a shumë janë thjesht qofse ideja është mund të jetë një epruvet plastike që mund të ketë shumë 500 individ, 500 insekte. 500 insekte. Dhe kanë problem se shkojnë në 40 apo 50 gradë sa mund shkojë temperatura në serë pastaj? Atëherë neve do bëjmë këtë gjë. Jetesën. Ideja është që këto edhe durojnë, por në 40-50 gradë fermeri do të marrë masa të tjera që është harrosa serës që ta bëjmë sera ajo temperaturë dëmton në bimën. Pra fermeri do të marrë masa që në serë të ketë qarkullim ajri, që mos të krijohet ajo situatë në serë. Nëse hapet sera, ka mundësi të ikin? Jo. Se po bëjmë si diskutim tani, e? Jo, ne kemi diskutuar me kompaninë tonë. Ne kemi dashur ta bëjmë këtë gjë që nga 2017 kemi bërë një seminar në Lushnjë për bledhët pelmose dhe për insektet. Edhe një nga gjërat që ne stepshim ishte në Shqipëri s'ka serë me rrjeta anti-insekt, që janë disa rrjeta që i pengojnë insektet të futen dhe të dalin nga serë. Ne vërtetuam që nuk është e nevojshme që të kesh rrjeta anti-insekt që të mbash insektet e dobishme brenda. Bile kjo gjë më mirë, sepse duke që nuk përdoren spërkatje, specie që janë autoktone të Shqipërisë, që janë prapë të dobishme, futen në serë. Pra, ne kemi parë specie insektesh, për shembull, në serat që kemi aplikuar IPM-in, të cilat edhe në kushte laboratorike nuk prodhon dot. Domethënë, edhe ti edhe sikur duash ti blesh ato insekte, që janë shumë të mira për të kontrolluar le të themi morrin ose krabardhën, ti nuk i blen dot sepse janë shumë dështira për të prodhuar. Edhe ne kemi parë që kanë ardhur në mënyrë natyrale në serë, sepse janë prezente në faunën shqiptare. Qartë. Profesor, ajo që është e rëndësishme në këtë kontekst, si thuash, kontrolli biologjik absolutisht kërkon një thellësi shkencore dhe për këtë arsye në bashkëpunim me GIZ-in është bërë mundur trajnimi i të gjithë kapaciteteve humane. Se mund të them që gabimi apo si thosh mos korreksia më e vogël në kontrollin biologjik mund ta çojë gjithë problematikën në humbje. Kështu që në këtë sens, në sajt e këtij suporti, ne Universiteti Bujqësor në suportin e GIZ-it kemi bërë të mundur trajnimin të gjithë stafit, qoftë ekstensionit, qoftë autoritetit kombëtar të mbrojtjes bimëve, apo dhe qendrave të transferimit të teknologjive. Sepse, për këtë rëndësi është shumë e rëndësishme, pra atë që tha dhe kolegu, që është shumë e rëndësishme që ne të përcaktojmë kur do jetë koha përshtatshme e lëshimit.
Në kushtet e vendit tonë ka disa parametra. Mund të vijë një moment që temperaturat janë të ulta dhe pikërisht në sajt të këtij arsyetimi teknik, pra ky bashkëpunim tekniku apo agronomi duhet të jetë prezent, sepse është një dinamik jashtëzakonisht, ka një korelacion shumë të ngushtë ndërmjet dinamikës së dëmtuesit dhe kohës së shpërndarjes së armiku natyral apo themi të organizmit të dobishëm. Ka shumë raste jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë, ku qoftë edhe njerëz me shumë eksperiencë shkencore kanë bërë të mundur, kanë gabuar dhe kanë hedhur në kohën e papërshtatshme. Ka ndodhur edhe para sa kohësh në vendin tonë që u lëshuar një mend jo të përshtatshëm dhe kishin probleme me tripsin. Po marr një rast. Kështu që kjo e kam në këtë sens që bashkëpunimi me agronomin dhe pikërisht kjo ka qenë arsyeja jonë për ngritur kapacitete teknike, çon drejt për drejt nëse efektivitet ose mos efektivitet të implementimit të kontrollit biologjik. Kështu që shumë e rëndësishme. Cilat mund të jenë kultura tjera që i shkon për shtat ky lloj kontrolli? Siç Speci, kastraveci është në provë, kur flasim luleshtrydhja po. Pathoxhani mund të jetë, por në Shqipëri nuk kemi shumë prodhim pathoxhani, kështu që s'ka pasur as interes. Ne kemi bërë një trajnim kur ish me Antigizit, ku kemi shkuar disa fermerë në Greqi, në Kret, që është nga fabrikat më të mëdha të prodhimit në gjithë Europën, ka rreth mbi 8000 hektar sera. Ne kemi parë implementimin e kontrollit biologjik në tomate, në speca, po ashtu edhe në pathoxhan. Por duke qenë që në Shqipëri nuk ka shumë sipërfaqe të mbjellura me pathoxhan, nuk është që ka pasur të interes. Pra e pathoxhani që shohim ne që ka importe. Shumica, nuk është që edhe ne vetë se konsumojmë si kuzhinë, nuk jemi si italianë për shembull që çdo gjë e kanë në pathoxhan, e kanë lloje ndryshme. Kur flasim për ambientet e mbrojtura, themi për dy arsye. Spari është kondicioni që ato kanë kushte më të përshtatshme, por e dyta është edhe një faktor tjetër që perimet janë në një presion të jashtëzakonshëm për trajtime kimike. Pra këtë dy faktorë na bëjnë neve që të jemi shumë të vëmendshëm për të përdorur në sera, sepse marrim domatet dhe do shkojmë drejt në treg. Por kontrolli biologjik absolutisht që është implementueshëm edhe në kultura tjera, në vreshtari, absolutisht, sepse duhet kuptuar ata që thash fillimisht që kontrolli biologjik nuk është vetëm predator dhe parazitoid, por është të përdorur edhe në nivel mikrobial, siç thash kërpudhat, endomopatogjene, viruset apo bakteret. Kështu që në këtë sens ne në sajt të kësaj eksperience që fituam, unë nuk mendoj që këtë vit ne kemi pas ndonjë problem me mbetjet e pesticideve në agrume. Kemi dëgjuar që këtë vit kemi... Në fakt, çuditërisht, unë e shoh rastin çdo ditë. Po? Bëhet nga herë kështu si smundje. Po? E kontrolloj dhe nuk kemi pasur. Atëherë nuk është e rastishme, nëse vlejoni ta patjetër. Diçka. Në momenti që u ngrit problemi jashtëzakonshëm i klorpirifosit në fund 2024. Etj. Në saktë të bashkëpunimi, si na vinin edhe nga importi me klorpirifos dhe tjera. Patjetër që po. Po flasim patjetër që megjithatë unë po flas nuk do të mos e hapim në kushte fushore. Në momenti që ishte problemi i mbetjeve të pesticideve në agrume, absolutisht që unë e kam thënë dhe herë tjetër, zona e Mursi, Care, etj. është një pasuri kombëtare e jashtëzakonshme për ne. Kështu që, si të thuash, të gjithë duhet të jemi të vëmendshëm për ta garantuar këtë. Në momentin që ne patëm këtë problem, ne në sajtin e bashkëpunimit që patëm me Universitetin Bujqësor, Departamentin e Mbrojtjes Bimëve me Bashkinë Konispol, bëm disa trajnime, jo vetëm trajnime, por edhe disa bashkëbizedim me fermerët për të bindur për rëndësinë e kësaj dhe gjatë gjithë kësaj kohe ne bëm të mundur implementimin duke përdorur atje disa kërpudha entomopatogjene për kontrollin e mizës mezetare, që është një nga dëmtuesit më të etj. Bëm të mundur përdorimin e një teknike të mass capture technique, të teknikës së kapjes masive, duke bërë të mundur gjatë kultivimit, erdhëm një moment që ishim shumë të pasur, por kemi bërë dhe diçka tjetër, që është shumë e rëndësishme. Unë kam thënë dhe herë tjetër, nuk duhet lënë në fund fare për të parë nivelin e mbetjeve. Niveli i mbetjeve duhet, e kam edhe thirrje qoftë edhe për kolegët e mi të institucioneve të cilat merren me këtë problem, niveli i mbetjeve duhet të shihet gjatë kohës, dhe në moment që ne duhet jemi qoftë 2-3 javë apo një muaj para vjedhjes, nuk duhet shikojmë aty ku e kemi situatën, me qëllim që na japi kohë për të menaxhuar përsëri. Shumica atyre fermerëve kanë bërë analizat dhe të pothuajse
janë garantuar 2 parametra. Nga një rani përdorur ato produkte cilët janë të lejuar Janë listë. si pas kodit ushqimor, dhe e dyta, i gjithë nivelli mbetjeve, pothuajse ka qenë nën MRL. Dhe ne si vjetë nuk kemi patur problemi i përmbytjeve ishte problem tjetër, por në kuptimin e sigurisht ne, në sakti bashkëpunimi që kishim me fermerët atje, bërt mundur që ajo zonë të ishte e pasur, pasi edhe problemi lidhe me Ka mbetjet e cenuar pesticide. sasinë e prodhimit, se prape lidhet me, sepse fermerës i lidhur ngushtë Jo, me sasinë e prodhimit. unë nuk po jo, sasia e prodhimit si vetë ka qenë nga disa faktorë, ishin nga përmbytja, ishin faktorë, kjo, ndërsa në lidhje, absolutisht jo, sepse është shumë e thjeshtë, është një kërpull entomopatogjene, pra që më të mundur kontrollin pikërisht kontrollon atë dëmtues i cili shkakton dëmbim. Pra, në këtë sens, nuk mund të themi që kjo alternativë e rrit prodhimin, apo kjo e ul. Jo, në qoftë se ne bëjmë të mundur nëpërmjet kësaj alternative, kontrollin e patogjenit apo dëmtuesit, është i njëjti target. Nuk e di të shpjegova. Jo, patjetër. Albano, po flasim për çështje mbetjesh dhe ju thatë kemi 3 vjet që prodhoni dhe eksportoni. I biçit keni quar shumë ngarkesa me gjithë sipërfaqen e luleshtrydheve që keni. Vendi parë, s'par ju e analizoni vetë parë sa nisni për eksport, besoj. Së dyti, Lidl-i do ta analizoj se nuk ka shanse ta pranoj produktin pa analizë. Ose qoftë tuajnë, qoftë veten. Kroacia është vendi parë i Bashkimit Evropian kufi, që e analizon her pas here ngarkesat tona. A keni pasur raste s'pari ndalimesh për të marrë analiza qoftë në kufi me Kroacinë ose vende tjera dhe në gjitha këto, pra në këtë historinë 3 vjeçare të gjithë eksporteve tuaja, a kanë rezultuar me mbetje? Pra, mbi nivel flas gjithmonë. Po, raste për kontroll ka pasur, sidomos nga Kroacia, madje dhe kompanit importuese kanë qenë shqetësuara sepse edhe ato kishin donin të plotësonin porosit e tyre, kamioni ishte ndalur, vonohet 24 orë AKG dhe i kam thënë që rri i qetë sepse unë analiza nuk i kisha bërë, por kur nuk kisha përdorur pesticide, nuk kisha pse të shqetësohesha për këtë gjë, thjesht është bërë procedura nga ana e institucioneve doganore dhe laboratorike për sa i përket analizave dhe çdo gjë ka shkuar okay. Rasti tjetër që është Lidl, në momentin që ne para që ne kemi lidhur një marrëveshje, ata kanë marrë për çdo ngarkesë kanë marrë diku te 3 analiza për të njëjtin produkt. 3 mostra. 3 mostra të ndryshme. Kanë marrë në serën që ishin luleshtrydhet, kanë marrë në magazin, kanë marrë dhe të qendra e tyre logjistikës që ka shkuar furnizimi juaj. Deri po, edhe nga momenti që ata morën 3 përgjigjet pozitive që ishin të pastra, nuk ishin mbetje, atëherë filluan me fjalë që shfaqen dhe interesin për të punuar dhe për të zgjatur edhe marrëveshjen. I bëj këto pyetje për biznesin tuaj, por për rëndësinë e kontrollit biologjik. E kuptoj. Që prandaj e shtrova këtë pyetje, se normalisht unë nuk pres se autoriteti kombëtar i ushqimit të marrë mostra në treg edhe të na i bëjë dhe publike rezultatet. Kjo është e padiskutueshme, nuk ndodh ndonjëherë. Edhe autoriteti vin shpesh mostra merr, por shef që s'kemi rezultat? Dhe sigurisht nëse dalin korrekt, po themi se kur themi dolin pozitive dhe thotë dolin me mbetje, por kur dalin konform, ata nuk njoftojnë. Ose dalin analiza negative. Nuk njoftojnë. Po edhe nëse do kishin dalë me ngarkesa, sigurisht do kishin ardhur ty, po ne konsumatorët do ta merrnim. Dhe kjo është fatkeqësi në raport me komunikimin e rrezikut. Edhe pse produkti mund të ishte konsumuar nga ne, po gjithsesi ne do ta dinim të pak. Kjo edhe në Europë është e njëjta situatë, me fjalë një produkt pasi bëhet analiza del me mbetje dhe pasi fillon edhe institucioni që kërkon ta rikthejmë mbrapa këtë. Është e njëjta situatë. Numrin e fermerëve që sipërfaqet i thashë, por numrin e fermerëve unë nuk e kam mësuar akoma, se sa janë ata që e implementojnë. Aktualisht mund të jenë se varion në varësi edhe të siç e dimë edhe fermerët bëjnë këto pra rotacionin e kulturave, kështu që jo gjithmonë, pra jo është diku tek 300 fermerë minimalisht që përdorin, që aplikojnë. Për shembull, një që mund të përdorë, mund të kultivojnë patlıcan si vjet mbase se implementon vjet e ka. Speci domate, për shembull, ato do bëjnë këto rotacionin dhe po është 300 fermerë është e sigurt që e përdorin mbas edhe më tepër. A ka kërkesë ose interes, a pyesin paktën për informacion? Ka kërkesë, po ka më shumë kërkesë sepse kanë dëgjuar më shumë për nga qeveria që bën këtë gjë ose nga Gizi që ka subvencione, por ato vetë ideja është që fermeri do të jetë 100% pronesh.
edhe do të kesh gjithmonë komunikim. Sekreti i IPM-it, i kontrollit biologjik nuk është apunon insekti, po është komunikimi midis ekspertit edhe fermerit vet. Pra, nëse fermeri ka dëshirë ta bëjë këtë gjë, por e neglizhon diçka, pra nuk e kontrollon atmosferën, thotë okay, punon insekti dhe pa dashje ka humbur një vatër infeksioni, ajo vatër kthehet probleme dhe kontrolli biologjik arrin deri në ndështim. Pra, ideja e kontrollit biologjik edhe fermeri do të ketë parasysh këtë gjë. Sekreti i kësaj nuk është për insektin, por është komunikimi midis dy palëve. Pra, fermeri nuk do ikë në ser me spërkatësin në krah, spërkatësi herët në mëngjes, po do ikë çik më vonë, po do bëj monitorimin e serës. Monitorim në kuptojmë që të shohë nëse bima është e shëndetshme, nëse insekti i dobishëm është shumuar dhe është rritur në popullsi dhe për të parë nëse ka insekte të dëmshme. Qartë. Mund të them diçka. Po, patjetër. Në vijim të që po thonë të Blesi, pjesa implementimit, dhe më thënë, ato fermeri që me të vërtet e kanë provuar edhe ka rezultuar sukseshme, ajo që kemi parë neve është nuk janë kthyer mbrapshme tek pjesa e pesticideve. Sepse për ato edhe një nga gjërat që neve kemi pyetur në fillim fare ishim donim të dinë diçka për kostot që juve pyetet, pra sepse mendonim mos janë të larta dhe do ndikojë tek pjesa e implementimit. Ato përgjigjet e tyre ishin edhe sikur të ishin më të larta kostot, pra vetëm ideja që ti do futesh në ser me 50 gradë me pompën, pra vetëm të heqësh pompën nga supet e fermerit, pra është një arritje shumë e madhe dhe imagjino se ato janë vetë përballën me helmin, nuk është se fermeri do për shumë të helmojë të tjerët, sepse është përditshmëria e tyre dhe kjo lloj zgjidhje, si thua, i ka dhënë edhe një farë lirshmëri edhe për gjëra të tjera brenda punëve të tyre të përditshme brenda serës. A mbrojnë shëndetin e vet në këtë rast, sepse sigurisht përdorimi i pesticideve me pompë sidomos në një ambient mbyllur siç është sera, edhe në ambient hapur, por me temperaturat larta. Është një rrezik për fermerin dhe konsumatorin. Pikërisht për po edhe kur bëjmë përzgjerjen, domethënë edhe ato kur e hapin ato kutinë ose kapaketimin e pesticidëve, themi, e lëshon ato avullin e vet. Fermeri sado që mund të përdori mask prapë është i ekspozuar. Pra, unë një gjë që i them fermerit, mos i them gjë, ja them troç fare, domethënë. Mos mendoni për konsumatorin, mos mendoni për AKU-n, mendoni vetëm për veten tuaj. Sepse këto patogjenë, këto insekticide, në afat gjatë mund të shkaktojnë sëmundje që mund t'i marrin dhe jetën. Prandaj kjo është kryesore edhe për konsumatorin mendojnë pak. Jo, ideja është në sensin që do t'i ka pak me atë, t'i ka një patos. Po, nuk kuptoni, këto insekticide, domethënë ideja është që një insekticid kur spërkatet vret 99% të insekteve të dëmshme. Ai 1% shumohet, edhe është rezistent. Prandaj ato detyrohen të spërkasin shumë herë. Jo për edhe kjo gjë i bën ato të jenë të ekspozuar shumë drejt ndaj helmeve që spërkasin, po edhe konsumatori konsumon diçka që është shumë e mirëkërkuar. Thjesht ideja është që fermeri duhet të jetë i gatshëm ta bëjë këtë dhe pranojë të humbjen. Vitin e parë, sepse është diçka që është një sfidë edhe diçka që e kthen në mënyrë në kënd 180 gradë. Ato nuk e dinë çfarë do bëjnë. Nuk e dinë çfarë do bëjnë sepse është diçka e re për ata. Por duhet të jenë mendja hapur edhe mos të friksohen me një dëmtues parë që shohin, por të presin edhe sepse do e shohin. Që ajo kjo metodë funksionon, është dëshmuar me vite të tëra nga shtetet si Spanja, si Greqia, si Franca, që ka Profesor Shahini e përmendi Blesi pjesën e her pas here të një mungesë vëmendje ndoshta nga fermeri në serë, po qoftë për në raport në serat që janë kontrollohen në mënyrë biologjike që për cilën po flasim, por edhe të tjera, ata që implementojnë në mënyrën klasike me pesticide e tjera. A ka ardhur koha që të tregojnë më shumë vetë kujdes fermerët në kuptimin ti po bën biznes, domethënë 10-15, se nuk duan të bëjmë llogaritë tua, po janë 25 hektar lule shtrydhe. 15 gjithsej. 15 gjithsej, okej. 15 hektar, por është një farë biznesi. Sigurisht fermeri është ai që vuan më shumë dhe fiton më pak, janë gjithë zinxhirin. Por a duhet të investojnë pak edhe në agronom? Bëjnë kontrata me agronom, t'i kenë të tyrët, ndoshta ajo çdo ngasër toke, sepse toka është e fragmentizuar. Mund të ketë një, po mund mlidhen 2-3 të kenë një, i cili duhet jetë periodikisht në serat e tyre. S'po flasim për regjistrin e tjera, ato janë të detyrueshme, por edhe për kujdesin, për shembull, se një fermer mund mos di çdo detaj të mundshëm për të kujdesur që të mos ketë vatra që ku nuk ka shtuar miza, po themi. Ideja është një çaj i këshillim fermerë, kur shohim që kontrolli biologjik është i pranishëm në serë, por ka një infeksion që po rritet, i themi okay, spërkasni, po në këtë vatër, pra mos spërkasni gjithë serën.
Në këtë mënyrë edhe infeksioni izolohet, po edhe ne nuk e spërkasim të tërë prodhimin me spërkatje. Qartë, ideja të kujdesi që duhet kënë vetë... Fermerët, unë sa herë shkoj tek fermerët, mundohem që t'i shpjegoj sa më shumë. Ndonjëherë i lodh, ndonjëherë përdor fjalë pak më të mëdha, por dua që ta kuptoj edhe ai se çfarë po bën. Mos i them urdhë, hidh këtë insektin, mbarove punë, kaq. Ai fermerët duhet të kenë diçka tjetër të qartë, që përdorja e kontrollit biologjik nuk do të thotë që nuk do të ketë spërkatje. Sepse janë ca spërkatje që nuk mulohen 100% nga kontrolli biologjik, që janë me spërkatje për fungicide. Prandaj e bëra unë pyetjen në fillim që a përdoren edhe pesticide ndryshme. Këto nuk janë pesticide, janë fungicide. Mirë, të PMB-t hynë, pra themi në zhargonin e janë me karencë më t'ullët, janë dhe që nuk dëmtojnë asnjë insekte. Po kur themi produktin mbrojtjes bimëve se thot askush. Paktën në ekran jo se është pak gjatë, në i koha televizive. Për PMB do të kemi parasysh, nëse i fermer do spërkasë mbi 15 herë, mbi 17 herë, me anë të kontrollit biologjik ai spërkat 2-3 herë në fillim, ndoshta diçka korrektuese, nëse bie diçka për smundjet që janë koprodhore nga lagështia, kaq. Të lutem do ma lejosh përgjigjen pas reklamave, se më kërkon regjia të shkojnë në publicitet. Kthehemi pas pak. Jemi sërish në alert në këtë pjesë të tretë dhe po diskutojmë për kontrollin biologjik në sera, pra një mënyrë alternative për të luftuar insektet, duke zëvendësuar insekticidet, por me insekte të dobishme, të cilat nuk lënë mbetje pra në perime apo fruta. Profesor, e ndërprejmë para reklamave. Thjesht për një korektim të vogël, kontrolli biologjik nuk është vetëm për të kontrolluar insektet, është shumë i gjerë. Është insektet e dëmshme, qoftë dhe smundjet, sepse në një bimë kemi insektet, por kemi dhe patogjenë të ndryshëm. Kështu që kontrolli biologjik vetvete janë të masat që marrim, qoftë duke përdorur këtë që thash makroorganizmat, predator dhe parazit, por qoftë duke përdorur edhe në nivel mikrobial patogjenë ndryshëm, që janë kërpullat endomopatogjene, bakteret apo viruset. E theksoj edhe njëherë për të qenë më i qartë me publikun, apo ose me fermerin, që kontrolli biologjik është më i gjerë dhe ka shumë rëndësi për ta kuptuar, sepse vetëm duke kuptuar ka gjerë, ne mundemi që të kemi eficiencë. Në kuadrin e monitorimit që thatë, absolutisht që edhe këtu është bërë një hap përpara, jo vetëm duhet të kuptojmë diçka që në kontrollin biologjik ne nuk mund të punojmë thjesht si pas, duke thënë, si një praktike mirë bujësore. Jo, kontrolli biologjik është efektiv dhe qoftë se ne bëjmë të mundur implementimin e protokolleve standarde. Pra, në kontroll biologjik duhet patjetër të bazohemi në protokoll. Për këtë arsye, tashmë, në shumica e fermerëve të cilët e implementojnë kontrollin biologjik, ne kemi vënë në dispozicion protokolle standarde. Që ai ta di që kur është kjo nivel populate, është koha për të lëshuar këtë predator apo bërë këtë trajtim. Kështu që në këtë sens do thoja që bashkëpunimi i fermerëve, jo vetëm me agronom, por me një agronom i cili e njoh mirë kontrollin biologjik, është një domosdoshmëri për të patur eficiencën e kësaj alternative bashkohore dhe thellësisht shkencore. Sa trajnuar janë specialistët e AKVMB, starebeve, për t'ju ardhur ndihmë fermerëve, për gjithë nevojat e tyre. Se tani ka ardhur besoj koha që një fermer nuk duhet mbaj kontakt thjesht me farmacistin bujësor që mund të jetë edhe vetë agronome, por duhet të ketë një agronom të mirëfillt. Por në këtë rast njerëz të institucioneve sa trajnuar janë, e lidh gjithmonë me kontrollin biologjik. Po, hapi i parë që në kësaj bashkëpunimi ne kemi bërë rreth një vit rresht trajnimin e të gjithë specialistëve që merren në terren, eksesionistët dhe kryesisht agronomet e Autoritetit Kombëtar të Mbrojtjes së Bimëve. Janë trajnuar nga njëra anë dhe nga ana tjetër është bërë mundur dhe shpërndarja e protokolleve për të implementuar në kushtet e fermës. Klodi është këtu dhe është nga ana tjetër kemi bërë të mundur edhe përgatitjen një manuali goxha të madh, i cili ka të gjitha agjendat e biokontrollit në këtë manual dhe elemente specifik, të cilat janë jashtëzakonisht të rëndësishëm për agronomin i cili do të lidhet pikërisht me fermerin që do të bëjë të mundur implementimin e kontrollit biologjik. Pra si të thuash, patjetër që po krijohet një substrat i mirë për t'i furnizuar,
Por, absolutisht që her pas here duhet jemi afër sepse problematikat janë në mjekësinë bimore janë shumë të janë qoftë të papritura, qoftë për një dinamik të një patogjeni. Kështu që ky bashkëpunim i specialistit të mirë të trajnuar me fermerin është domosdoshmëri. Patjetër që bashkëpunimi me kompanitë që Koperti, e cila është një kompani më të mira në Hollandë e tjerë, patjetër që një bashkëpunim është i mirë, por si thuash bazuar në këto manualet të cilat vijnë nga burime shkencore, është jashtëzakonisht e rëndësishme të jenë në duart e agronomëve të specializuar, nga të cilat ne ja kemi bërë të gatshëm dhe i kemi në çdo moment ato mund të jenë të gatshëm në saj suportin nga Gizi të bërë nga nesër universitet. Po, do të thënë eksaktësisht nësa kemi filluar me pjesën e trajnimit, pra është bërë një vit rresht, po kjo është vetëm hapi para, sepse sigurisht kontrolli biologjik ne mësojmë për ditë. Pra natyra nuk është edhe konstante dhe për ditë, pra temperaturat ndryshojnë, pra duhen që thuash adoptuar edhe pjesa e monitorimit, pjesa e numrave, edhe janë shumë element që neve do i ndjekim edhe në vazhdim. Edhe kjo, pra jo vetëm pra që unë e falenderoj dhe profesor Shpendin që ka qenë domethënë me neve në këtë rrugtim, por ne përveç pjesës bashkëpunimit me universitetin që është i pandarë domethënë në këtë drejtim, po kemi edhe kompanitë kanë sjellë ekspertet e tyre, pra që janë marrë direkt me fermerët, pra se thuash neve po operojmë në të gjitha drejtimet që të mundsojmë se thuash kapacitetet që ti përgjigjen edhe kërkesës fermerëve, sepse gjithë problemi është pastaj pra pjesa më e madhe e sfidës për të implementuar kontrollin biologjik është pjesa e monitorimit, edhe pjesën tjetër e bën natyra. Po ajo që e bën, pra duhet monitorosh gjatë gjithë kohës, duhet shohësh ku janë problematikat, mos të panikohen, pra si thuash fermerët edhe o burra, çfarë do bëjmë, do marrim pompën, dhe kjo është si thuash ajo sfida kryesore, po që është proces në vazhdim edhe është shumë i rëndësishëm. Albano, her pas herë kontrollet e shpeshta të këtyre inspektorate janë pak bezdishme, por a ju kanë ndihmuar bezdishme në tërësi për biznesin, jo thjesht bujësor apo prodhimin, por për çdo lloj biznesi, inspektimet e shpeshta të institucioneve kontrolluese patjetër që janë disi të bezdishme. A ju ka shërbyer pikërisht qoftë inspektimet, kontrollet, qoftë këshillimet e arebeve, ose ta KVMB-s konkretisht? Për sa i përket inspektimeve, ne më shumë na ndihmojnë, duke qenë me fjalë që produktin e kemi të sigurt, të pastër, dhe me fjalë edhe ne kërkojmë që të bëhen sa më shumë inspektime për sa i përket sigurisë ushqimare. Qoftë në tregun vendas, ashtu edhe në eksportet që ne bëjmë. Ju jeni agronom vet? Jo, unë jam IT me profesion. Kë ke në agronom familje? Kush merret me serën? Me serën ne kemi një agronom shqiptar, pastaj kemi edhe një teknik të jashtëm, një italian. Pra, keni kontraktuar dy agronoma, që thash më herët unë, që se unë mund dua të kryoj sera, po vetë nuk di. Kështu që besoj është e domosdoshme. Do shkputem një sekond, shumë, do të thënë, duke qenë se jemi edhe drejt fundit, do shkputem pak nga kjo, po gjithsesi mund ta përfshim. Genziu është një prej atyre fermerëve, shpresoj shumë të jetë duke na ndjekur, unë nuk e njoh personalisht, se kam takuar kurrë, por është një njeri kreativ, njeri që e shoh nëpër rrjete, që punon gjithkohën në sera, nuk e di nëse e implementon këtë pjesën e kontrollit biologjik. Ka implementuar në domate, më duhet se vjet. Duke qenë që gjeni më shumë kryesisht domate. Unë Genin e përmenda sigurisht palejen e tij, po është shumë aktiv në rrjetet sociale dhe e vlerësoj shumë, por kam pa bletët disa, një punë çuditshme që bën me bletët dhe unë të nuk e kuptoj. Hapi i parë që ka ardhur në Shqipëri për kontrollin biologjik, për insektet gjalla që është futur në serë, sepse edhe bleta ndryshe nga insektet është toleron më shumë, le të themi në sperkate ose diçka tjetër. Neve e kemi futur që në 2014 dhe kemi vojtur me fermerët që ta kuptoshin se çfarë punë e bën bleta dhe pse duhet jetë e pranishme në serë bleta. Biobesi për shembull ka qenë nga kompanitë që e ka krijuar, domethënë ka parë që kjo racë blete, që nuk është blet mjaldi, po është blet brumbull, le ta quajmë, kjo bën detyrën e pjelmimit të luleve. Pra fermeri nuk ka pse më parë pjelmimi që bënte lule, që bënte në domate bëhej me hormon, me një preparat që ka qenë dëmshëm dhe nuk e bënte frutin e bukur. Neve u prezantuar në tregun shqiptar dhe fermerët i ka qenë shumë dyshues, siç ka qenë për IPM-in.
por mas 1-2-3 vitesh ato thjesht marrin telefon aman ku është. Sepse jo vetëm që i ka kursyer ai pesticid, ai preparat ka qenë i lirë, por i ka kursyer orët e punës. Ajo punë që bën me pjalmim që spërkasin lulën, i merrte gati më shumë se një ditë pune. Ato flen mendjen, marrin herë edhe shohim blen duke punuar. Del bleta nga gosherja, nuk është blet mjal, nuk bën mjal, thjesht bën pjalmimin e lulës, edhe pjalmon lulën. Pra fermieri s'ka pse të mendoj që ok, do të zgjon herët, do blej ilaçin e pjalmimit e kaq. Edhe në Shqipëri shumica e tomateve gati 90% bëhet, 95% bëhet me blet. Pra është përdoret masivisht. Masivisht, produkt masiv. Sa është gjatësia e një blete dhe nga pastaj profesori nga ndryshon nga pjesa e hormoneve? Jo, kosherja ka disa lloj individësh. Ka individ vegjël, mesëm edhe të mëdhenj. Ka dhe mëdëreshën normalisht brenda. Që fermieri duhet të mbulojmë ato blet një sezon, pak a shumë. Nëse është sezoni i shkurtër, siç punohet. Pra mund të shkojë më shumë se 8 javë. 8 deri në 12 javë. Që mund të rezistoj që... Pastaj ato vdesin, e? Ato ngordhen, se kanë ciklin e vetë. Për bletet thuhet vdesin. Vdesin, e vërtet. Bletet dhe njeriu ka vdesin gjuhë shqipe. Ju nuk e thash kot, se për bletet thuhet vdesin. Në fakt është një impakt i jashtëzakonshëm që ka patur në prodhim. Do thosha që këto bumblebee apo këto blet e kanë shumë thjesht atë mekanizmin bëjnë të mundur shkundjen ose marrjen e pjalmit duke shpërndarë, pra është natyrshëm fare sikur të kishim erën e tjerë. Por atë që thosha, fatkeqësisht do ta falenderoj, ka qenë një nga suportet që ne kemi dhënë lidhje, ne kemi provuar për kushte vendit ton fillimisht këtë rast të marrë dhe absolutisht që kanë ndikon pozitivisht qoftë në sasi dhe në cilësinë e prodhimit. Dhe mos në cilësi. Patjetër, edhe në sasi dhe në cilësi. Dhe në sasi shkon nga 18 neve në kushtet e eksperimentit që kemi parë, 18 deri 23% ndryshim në sasi. Por ka ndryshim edhe në cilësi. Ideja është Kështu që është një alternativë goxha e mirë, është një alternativë që tashmë në sajt të këtij suporti që ka qenë nga kompani tashmë dhe këtij kërkimi shkencor që ne kemi bërë, shkon shumë mirë në kushtet e vendit tonë dhe mund të them që pothuajse të gjithë fermerët sot e kanë nëpër fermat e tyre dhe nuk mendoj që ka më vend për panik në lidhje me përdorimin e disa hormoneve e tjera që përdoreshin ndikuar. Jo, nuk mendoj që është më... Si shkon në Universiteti Bujqësor me kërkime shkencore? Mund të them që në ditët më të mira. Është tani? Patjetër. Në rastin konkret... Nga që e përmendet, e? Patjetër. Në rastin konkret, po të them që kërkimi jonë shkencor në lidhje me Bumblebee e marë pikërisht suportuar nga kjo kompani, mund të them, ndoshta nuk është përmendje për me thonë, por mund të them që në sajtet e tij kërkimi shkencor është një nga artikujt cili është në Scopus, që shumë vende rreth e rrotull citojnë këtu dhe bazohen në këtë alternativë që ne kemi, në atë metodik pune që ne kemi përdorur. Kjo për ne është një risi. A ka shanse ose mundësi që kontrolli biologjik të shtrihet edhe në fushat hapura që mund të përfshin dhe pastaj edhe pemtorët nëse? Ne gjithmonë jemi kontakte me kompaninë tonë, që punojmë jashtë, kompaninë belge. Edhe ato na thanë që kishin bërë, po tentojnë që ta prodhojnë edhe në portokalle dhe në agrume, në mandarina, citruse të ndryshme, për kontrollin e mizës me zeut. Pra ato po përmundohen që të përshtasin një insekt, të gjejnë një insekt që nuk ka nevojë për kushtet mbrojtura. Neve po diskutonim edhe kemi dëshirë ta pilotojmë si provë, që ta provojmë në disa pemtari që janë në jug të Shqipërisë, në Zarë të Sarandës ose në Delvin, për të parë ka apo s'ka efekt, sepse ideja është që kontrolli biologjik ka nevojë që për mendje hapësi. Nuk duhet të rembësh nëse shef një insekt dëmtues, sepse ai duhet të jetë aty sepse edhe insekti i mirë duhet të ushqehet me diçka. Patjetër. Prandaj por ka një sasie që është, ja vlen për të shqetësuar, por ka një sasi që thon, "Ok, nuk ka problem, le të jetë", sepse nuk bën dëm, nuk e dëmton cilësinë e frutit. Këtë është shef fermeri, jo ne si konsumator. Ato është shef fermeri. Se te ne nuk vjen ai. Jo, tani ne ndikojmë në mënyrë tërëthore sepse fermeri s'ka përdorur spërkatje. Fermeri atë produktin që është jo i saktë, kjo është më e rëndësishme për mua, edhe fermerët sigurisht sepse është shumë e rëndësishme. Fermeri nga gjitha këto krijon dhe stabilitet financiar duke përdorur këto metoda, duke pas një produkt pastër, hap edhe porta të reja dhe tregje të mira, cila realisht dhe Europa ka nevojë për produkte të mira. Fatikisht ka dhe një shtrirje që më të gjerë,
Ato që thatë jurë që në agrume ka filluar të përdoret, mund të përdoret shumë mirë dhe në vreshta, edhe aty të kemi eksperiencat të mira me implementimin e kontrollit biologjik, por gjithashtu element kontrollit biologjik apo të mbrojtjes së integruar përdoren dhe në mollë në Korçë. Pra si thuash, kjo është do të thoya të paktën sepse në mollet përkatën të paktën 12 herë. Dhe një produkt që ndoshta nga premtaria është më i konsumueshëm. Patjetër që po keni të drejtë sepse është ke parasysh është një bimje e cila është në një presion, këtë që thash fillimisht në një presion të jashtëzakonshëm nga disa patogjenë, siç është kroma e mollës, ku është patjetër domosdoshmëri, por siç u thash, dhe atje në kuadrin e bashkëpunimit që kemi pasur në disa kërkime shkencore, absolutisht mund të them që edhe ka filluar të gjejë shtratin e vet kontrollit biologjik dhe në mollë. Pra si thuash, megjithëse do të them këtë që është një alternativë e cila kur nuk mund të thuash që është kjo dhe është statike, është një alternativë shumë dinamike, ku jo vetëm agronomin e do të jetë update, por edhe pedagogun, që cili mund të jetë çdo ditë duke lexuar, absolutisht që nuk duhet kaloj java pa nëse ka apo s'ka diçka. Pra është shumë dinamike kjo alternativë. Unë mund të them një rast nga rastet e mia personale, me një fermer, ka qenë sera ndarë në 2 blloqe, po ka qenë në rresht, do të thonë me një tokë, me një parcelë toke. Një pjesë e serës ishte pak më e agravoar që situata e dëmtuesve, pjesët e tjera ishte shumë pastër. Ti më shohësh edhe me një serë, me 2 serë ngjitur që janë 2 sisteme dinamike, dhe ti do përdorësh 2 metodologji ndryshme. Prandaj thashë një herë që kryesorja është dhe komunikimi midis fermerit, që fermeri mos thotë në fund për shembull që shiko se po agravon situata, por edhe ne si ekspert do të jemi paktën një herë në javë duke bërë një monitorim dhe duke bërë një bashkëpunim me fermerin për të parë si po shkojnë gjërat. Profesor, apo bie apo po rritet numri i, s'po them ekspertëve, por i studentëve që përfundojnë studimet në mbrojtjen e bimëve në Universitetin Bujqësor? Si ka qenë trendi? Paktën ndoshta 5 vite apo 10 vitet e fundit. Natyrshëm që në gjithë universitetet ishte një moment i cili pat një rënje, por mund të them që viti që shkoi ka qenë ndër vitet më të mira krahasuar me që janë diplomuar apo që janë regjistrimet e vitit. Po, 25-26. Ishte viti më mirë. Mbase mendojmë që edhe në sajt një reformimi që bëhet total të kurrikulës tonë, kurrikulë e cila është përputhshmëri të plotë tash me bokun e Vjenës, mendoj që ky ka qenë impakti. Dhe në mbrojtjen e bimëve ka qenë një numër i konsiderueshëm, absolutisht. Kemi një master shkencor të ngritur, kemi një master profesional të ngritur, kemi edhe bachelorin aktiv. Kështu që mund të them që jemi në nivele të kënaqshme. Domethënë, ju jeni të kënaqshëm për të mbajtur fakultetet, po nevojë ka bujësia për ju. Jo, patjetër, kur kam qenë un student, domethënë në mbrojtjen e bimëve kanë mbaruar 13 vet. Pra, selekcionimin me 13 vet. Kështu që në kushtet e vendit tonë, nëse ne do kemi çdo vit rreth 20 vet, absolutisht mendoj që është një në fakt është degët e fakultetet e Universitetit Bujqësor të Tiranës janë aq të mira sa që askush mbetet pa punë. Vetëm njëri që kalon nga shkolla kot, kështu dhe nuk mëson gjë. Po ai që di nga ai profesion dhe diplomohet, aty nuk mbet askush pa punë. Besoj që tregu i sotëm është i uritur për këtë profesion. Se nëse bëjmë fjalë, domethënë sot po të shkojmë përtej kufirit, i themi plan medicini tonë mjekësia bimore. Dhe nevojë për një agronom apo të mjekësisë bimore ka çdo njeri. Për këto të parët jemi ne që po flasim. Për një veteriner në mënyrë absolute, nevoja është qoftë në fshat, qoftë në qytet. Etj. Kështu që në mënyrë absolute, me sa duket kjo ka qenë arsye që Universiteti Bujqësor ka qenë gjithmonë lider. Ka qenë, është reale kjo që thatë, sepse thash, unë për shembull, unë po të isha mjek veteriner sot, nuk e di sa oferta pune do kisha, sa nevojë ka tregu. Teknolog ushqimor, po ashtu, patjetër, agronom, po e po. Kështu që prandaj e bëra të pyetjen në numrin me në fakt unë kam, ju s'keni qenë në program, po sa herë ka qenë kjo fushata e informimit që bëni, apo javët që tentoni, përpiqeni të rekrutoni maturante që të aplikojnë në Universitet Bujqësor. Kam pas kolegun tuaj që merret me rekrutimin, Dritan Laçin, e nderuar. Patjetër. Dhe profesor i nderuar. Edhe kur kam bërë në vite të ndryshme emisionet, për të njëjtën temë kam ndryshuar universitetet, herë Vlora, Elbasani, herë Tirana, u botes kam ullur asnjëherë në Aler. Për ti thënë pikrisht në suport asaj që thatë ju, sot po flitet shumë për këto aflatoksinën.
Dhe ajo është totalisht, dhe qoftë se jemi, është absolutisht faktor agronomik i pare. Pa tjetër, se nga grurit vjen, nga ushqimi Jo për vetëm kafshë në kaq, tërësi. por vjen nga një patogen bimor, që ne e studiojmë në shkollë, pikërisht në mbrojtjen e bimëve. Burimi primar është patogeni nga ku pastaj. Kështu që në qoftë se ne do jemi të kujdesshëm në si thosh në alternativat agronomike, absolutisht ky patogen bllokohet deri në kushtet e tjera. Kështu që e kam fjalën që është absolutisht që agronomia është burimi primar, si thosh, një aktiviteti qëndrueshëm apo një prodhimi qëndrueshëm. Patjetër. Nëse nuk keni diçka për shtuar 20 sekonda, do ta mbyll. Jo, thjesht mund të them, si po flisim për të rinjt, pra për studentët, ajo që shohim për ditë, me të thënë drejtën, përveç, pra ka të dy anët, pra edhe njerëz që ikin, por them drejtën e shohim për ditë edhe të rinj që punojnë, edhe kjo, si thua, na jep edhe një farë shpresë që besojmë që gjërat se të rinjt jo vetëm që punojnë, por edhe janë prirur të adoptojnë këto inovacione që janë shumë të rëndësishme për atje ku duam të shkojmë tash edhe në BE, domethënë edhe sigurisht për konsumatorin. Ju falenderoj shumë që ishit në alert. Ishte kënaqësi për të Faleminderit. bisedë dhe shpresoj që ketë shërbyer veçanërisht fermerëve atyre që duhet të zbatojnë, pra të implementojnë kontrollin biologjik apo mënyra inovative që e mbrojnë konsumatorin. Ky është fundi i alert për ditën e sotme, do shihemi bashkë të premten e ardhshme në 21. Mos harroni ritransmetimi i alert të shtunën në 13:30. Deri atëherë, mirupafshim.